Mjaftoj 24 orë për të dhënë përgjigje për Megoni Gal. A është kjo një kauzë forte opozitës, apo është thjesht përgjetur për them Shqip fare se bepin e për të përbalur me Ramën? Nuk qmoj se është që se bebi, ka 28 ditë që kjo ngjarje ka ndodhur. Në çdo vend ku demokracia funksionon, ku drejtësia bën hajër, ku ligji nuk merr leje tek partitë politike, një kryeministër i zënë në këtë ngjarje duhet kishte shkuar në shtëpi dhe të përballej me drejtësinë. Pra, nuk e ka hetuar opozita kryeministrin në këtë aferën e fundit me çështën e hapur në Shtetet Bashkuara. Kujtojmë që ditën e djeshme prokuroria i kërkoi gjykatës para në Kolumbia që disa seanca të bëheshin sekret, çka lë shtek për të thënë se ka ngjarje të cilat janë vërtet shumë delikate në këtë çështje kush i përfshir kryeministrin shqiptar. Nuk janë thjesht 14 herë përmendje emri tashmë. Ato 14 herë do të vijmë tek faktet. Çfarë është bërë këto herë të përmendura? Edhe çfarë duhet të serojmë Çollaku? Duhet të serojmë që nuk është Rama në hetim, Rama përmendet në hetim, jo, nuk se këtu nuk është krejt ashtu. Ma shpjego. Nuk është krejt ashtu. Është i përfshirë në këtë seri dhe nuk mendoj se kanë çuar para arsye turistike në dosje. Në dosje në departamentin e drejtësisë, në këtë skandal ku janë dhënë para nga Shqipëria për të ndikuar, për të lobuar, për të hetuar, për të asistuar opozitën, kjo nuk është çështje jo hetimore. Do departamentin e drejtësisë dhe gjykata ti shkon për të hetuar. Raporti me shkeljen e ligjit apo kotat penale që mund t'i vinë më vonë, është një histori që do ta shohim gjatë rrugës, por kjo çështje e përfunduar në gjykatë, në Kongresin Amerikan, në Senatin Amerikan, në FBI, në CIA, që hetohet nga gjitha agjencitë e planetit dhe këtu ne themi që është një shaka malore. Këtë majoranca duhet ta kishte parë më seriozisht, vetë besoj aktorët e majorancës të parlamentit duhet të ishin distancuar nga Rama. Ata duhet të përgjigjen. Ata jo përgjigje që duhet të kishin kthyer, duhet të ishte ti kërkonin zotë Rama të largohet të përballej vetë me drejtësinë dhe jo të merrte partinë dhe qeverinë si imunitet për të mos shkuar atje, ku juria e madhe do ta ftojë dhe duhet të përballet. Pra 48 ditë në këtë skandal. Ka. Kjo është blethim kulmi i skandaleve, që kaloi kufit, se brenda kufive unë nuk gjej një vepër penale që Rama do ta konsumoj dhe do shkon dikush në Shqipëri. Nuk ka. Të vjedh, të plaçkiz, të bëj tendra sekret, jo sekret, konsensione, marrëdhëra ekonomike, financiare, të shem pallate 20 vjeçar, 30 vjeçar, të sekuestroj këtë doj, të asgjë që të shron ta bëj. Nuk ka gjë ndaluese. Do e bisedojmë në vim shumë shkurt, po. Dhe themi që kjo histori, dhe ajo çfarë është, si thush, paliqëmëria që po konsumon majoranca, unike në 32 vitet e quajtura demokraci, nuk besoj se jemi akoma në demokraci, përsa kohë nuk funksionon, është mos lejimi i komisioni hetimor parlamentar. Nuk ka ngjarë asnjëherë, ka pasur edhe përpjekje të tjera, edhe për Beketin nuk e lejuan, aty ku është në siklet qeveria dhe kryeministri dhe ministrat. Nuk ka vetë komisionet e marrë, thua. Partia Socialiste ka dalë 300 deputet duke mbrojtë palatin e deputetit, po mbrojnë palatin penal të kryeministrit.